يجي مول اللوجة اوفر السبسد. قوتو قوتو كني يلا يلا يا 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 është shkuën drejtëm të skenaroja në të kësiste. Na jemi për fotit këpërir. Edhe moli ju në është në këtë pjesë krej, po është ashtu jemi të shkuim është moli shtetit. Këna lajmruk gjarë fiksat, policin. Gjete këna lajmruk në këna një më kërkosh. Na po më të arqyshme. Si banur fotit këpërir, na dollë gjithë. A besoni se do ta fikni zjarën? A do ta lokalizoni? Po na nuk e kena njët më nol, sot munon me shinru. Sot keni ujë, apo? Sot kemi ujë, ujë po bojna me një traktor që atjerë me tjetër. Po shtetës po në një manë. Po dhe pak e nga të rëzikun, se jena të rëzikun, sa shtë të zjarën i krejtë. Jo, sa të një më bo. Do është katastrofë, kjo është një pjesë e mollë, është të kollë. Është edhe për gjepër. Të më honë. Edhe Edhe bëhet ashtë pazore punë. Bëhet ashtë pazore, është të rëshamë, të atje një ka prëllë, dhe të ka përtej gjina. Si këtë pjesë është... është e ndalu me gjithia, është rezervat. Ko është arivë, është dirri egrë. Ka prëllë, gjitha janë të. është një pasuri e shtetit. Okay. Okay. Shtetit, tirë e më nëndimu. Dalin poshtë atje se u kallë dhe një pjesë.